qendra multifunksionale Afrodite starton vitin akademik 2022-2023 në Shkodër. Akademia më e madhe në Shqipëri e krijuar nga Afrodita Ferracaku vjen me shumë risi ndër të cilat janë kursi i berberit, ai menaxherit të spave, si dhe kurse të ndryshme për moshën e tretë. Qendra sjell eksperiencën më të mirë në të gjithë Shqipërinë fal marrëdhënieve ndërkombëtare që ka krijuar prej vitesh. Sot hap me vitin akademik 2022-2023. Një knajsi shumë e male sepse kena shumë studenta që na kanë. Këtë vit kena risi të reja, plus parukëri estetik berber që kena pas vitet e tjera, kena për moshat e treta, kena kamarier, banakier, pjesën e menager spa, kena ba një risi të re, për me lanë sa ma shumë mundësi që të marrin edhe profesionet e tjera tek akademia jo. Ju mirë presi, mirë se të vini, dyrti kena të hapura. Studentët që kanë zgjedhur qendrën multifunksionale Afrodite shprehen entuziast. Kam zgjedhur parukerin në qendrën multifunksionale Afrodite Akademi, pasi ajo na ofron një mundësi të mirë drejt së armës. Botën e parukerin e shoh si një rrugë drejt së armës time. Qendra multifunksionale Afrodite Akademi ka një program të plot dhe të avancuar. Arsye pse e kam zgjedhur estetikën në shkollën Afrodite Akademi është se fillim na jep mundësinë një punë si brenda dhe dhe duke parë që sot zhvillimi i estetikës dhe parukërisë po zhvillohet shumë, dua që dhon të jem një parukire e mirë në të ardhmen. Në data 6 dhe 7 nëntor pritet që në qendrën Afrodite të vinë personazhe të njohur në nivel ndërkombëtar për të ndarë me të rinj shqiptar, por jo vetëm, teorinë dhe praktikën e kurseve më të fundit.